Moti i Acar, që ka plakosur vendin, ka paralizuar sektorin e peshkimit në Durrës, në portin më të madh të vendit. Prej 3 ditësh, Kapitineria ka urdhëruar pezullimin e aktivitetit deri në një urdhër të dytë. Vetëm ditën e sotme, Kapitineria ka bërë një lëshim, duke lejuar anijet e peshkimit të dalin në det vetëm pranë briqeve të Adriatikut. Megjithatë, mësohet se asnjë anije nuk ka pranuar për të ushtruar aktivitetin në breg, duke vendosur kështu të qëndrojnë të ankoruara në port deri në përmirësimin e kushteve atmosferike. Ndërkohë, linjat e trageteve kanë funksionuar normalisht, duke u nisur në orar dhe mbritur po në orarin e caktuar. Nga ana tjetër, sektori ngarkim-shkarkimit, Rifugjo, vijon të jetë i pezulluar për shkak të erës, ndërsa vijon normalisht puna në kalatën e kontenierve. Moti i Acart ka shkaktuar probleme dhe në funizimin me ujë të pishëm për shkak të ngrirjes së tubacioneve.